Të nderuar teleshikuste American TV of Kosova, ndodhemi në shtoj të ulqinit të malit të zi, po kalojmë ditët e verës të nxehta për mrekulli. Por jo rastësisht takuemi me një njeri i cili ka kontribuar jashtëzakonisht për sferën, për rinin e shqiptarve këtu në malë të zi, por edhe për ndikimin e marrëdhënieve të qytetarëve në përgjithësi të qytetarëve malezë dhe shqiptarë aty në që jetojnë në këtë troje. Për të hapur bisedën, më përkatësisht, të tri dekadat e fundit shqiptarë të malë të zi i ka shëqruar dhembja e bashkombëve të vetë, të cilet përjetuan sfidat jashtëzakonisht të mëshme në këtë fund shekull për shqiptarët në përgjithësi. Andaj, një ndim të madhe dhe një rol të rëndësishëm e kanë edhe shqiptarët që fatkesisht jetojnë në pjesën në një shteti amë, po natyrisht shtetit me këmallit e zi. Me mua sonë të protagonisti cili do të në prezentohet vetë, por që kemi kënesi ta kemi në dritarën tonë të rejë televizive. Zoti Shkreli, mirë se edhe në studiot tona edhe kam kënesin që takoj, shikuesit tanë janë të interesuar të dinë më shumë për personalitetin që sonë të po servoj në dritarën tonë që shifë tanë e kanë klubit. Në fillim dëshiroj që të ju falenderoj për fjalë bukra, hyrëse që i vatë si për mua, si për ulqinin, si për molin e zi. Dhe gjithashtu dëshiroj dhe uroj që televizioni me samora vesh i ri Amerika... Po, është dritarë American TV of Kosova. TV of Kosova të ketë sukses për dhe të gjajnë vendin e merituashëm të çdo shiques dashamir të medjave dhe dashamir të Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Sepse na e kemë parasysh një gjonë se më duket që fati ka dash që e kalumja e shqiptarëve dhe historia mundën a me thonë në shumicën e kohës e ilë ka bënë që shqiptarët e njën vetin afer me njëri tjetërin pa marë parasënërë se deri në moment a konë pas kohë edhe të pjoftohen apo jo. Si do si kjoftë, unë jam shumë i afert me Kosovën, jam shumë i afert me shqiptarë sepse jam edhe student i Kosovës dhe këtu po ja filloj edhe prezentimin dhe tim personal, më thonë jam Luiz Shkreli, jetoj i tu pak ma nej, një 6 km kuzhini për momentin. Shkollën fillore e kam kryer në bashkë në fshat, i cili i thirrët Shëngjërç, gjimnazin në qytetin Ulqinit, ndërsa studimet në fakultetin juridik të Prishtinës. Aktualisht ju, për hir të opinionit, ju jeni mandatar, deputet në parlamentin e kuvendit të Malit të Zi, por keni edhe një rol shtesë. Pamërsisht, ndikimi juaj ka qenë i fuqishëm në këto dy dekadat të fundit. A ishte vështirë që të fillohet, punohet me parlamentarët malezez në kohët më të vështira? Unë edhe paken në parlament, me gjithë se shysh në vitin 2001 jam parlamentar i shtetit Malizi, dhe të deputet në parlamentin Malizi. Në legislaturën e fundit 2016 jam edhe kryetar i këshillit administrativ, dhe të parlamentit Malizi, dhe të i këshillit cili është kyç për mirëvajtjen e krejt administratës malazeze, dhe kështu që kam pas rast që të sulmohem, të prijetoj gjanat të cilat kurs ma ka marrë menja se njerëzit të cilet në nivel të lartë ashtë politikës mundën, por si do si kjoftë, ju ka peguar shumë vetë fakti që një shqiptar prej Ulqinit atje në kufi me Shqipëri vjen edhe pa falje, pa kurrgjën hek imunitetin aty në të cilë konë propagua politikën sërvomale në Malëzi, dhe kështu që me këtë do të përgjezim dhe në pytjen tuaj që Asifije nuk ka kënë kolaj, nuk ka kënë kolaj për arsye sepse ala në këtë Balkanin e vjetër e jo stabil, por tradicional i mos marveshtjeve, ala ka njerës të cilët menojnë që të zhjithën ato në mënyrë primitive apo në forma të rishme. Ata që ka menojnë ata sepse një moment jonë kanë bela shumic, edhe konë menojnë që gjithë më do të shkojnë ashtu, duhet me kanë si tonë ata. Edhe për mua ajashtë qelësi kryesor i gjitha të razirave Balkanit. Qelësi kryesor sepse një komë
edhe një shtet nuk ka dashme kuptua se gjithkush ka drejt të zgjidhin rrugën e vetë, ashtu si që menonaj se e qënë drejt përparimit, drejt demokracisë, drejt standardeve të reja, e jo këthimit, rikëthimit më rapën. Edhe qka është ma keq, alo nuk shihet, me gjithë se çdo ditë e ma të zbutu na jonë e shizjetat e të në drejt të në. Për faktin, mirë po, në asë një moment nuk shoh se ata kalzojnë vullnet, që disa gjonat lehen mrapën, të arrojnë, edhe të balavacionë me të vërtetën. E vërteta për ta është e iltë, edhe uroj që tjenë edhe ma tepër e iltë, që sa është. Në kuptimin e fjales që politikat dhe strategjit tashmë jenë të përbashkëta, qoftë të shtetit Malezijës, qoftë të shqiptarëve të Kosovës, shtetit tonë të Kosovës, por edhe të Serbisë, edhe të Shqipërisë. Pretendimi i shkurjes për para të Malit të Zi, a i ka mansuar prioritetet e shqiptarve në Malit të Zi? A duken se ato e më të balansuar, apo thjesht janë më rutinore, sa për opinion? Apo ka në i strategji për shqiptarët që të avancojnë si në kulturin, një sport, në përgjithsinë e gjitha sferat? Ashtë i fjale mërqme, si thotë, si rrushin e pjeket. Më thonë, nuk mune na as shqiptarët me i pa jashtë të një gjithve qka ka nëllë tunë, sepse edhe shqiptari ashtë qenje e gjallë, edhe pa morë parasënsh, nikimi ashtë shumë i lakmushëm në jetë politikë e gjithkonë, edhe pa tjetër se edhe disa politikanë shqiptarë, kon mor nga ata çka nuk mundet me kanë afirmative. Megjithse shqiptarët për politikën e tyre po mendoj. Megjithse shqiptarët Malizi në momentet kyçe të formimit të shtetit Malizi kanë qenë unik, kanë luajtur rol vendimtar. Hajde se kanë qenë unik, kanë luajtur rol vendimtar. Saj përket Butës, saj përket Evropës, saj përket Serbisë, Malezijë si kite egzistu kur. Shkaj lëpin 650.000, 640.000 banorë tjena të në shtetë. Mirë po, bashkëtesa, e cila pa morë parasën se gjithë mund në mundën e me gjithë, shka që jo mundët, kështu mundët shumë. Kur kush në demokraci nuk e ka gjithë shkëllqimin, kur kush në demokraci nuk e ka gjithë përfundimin, më thonë, deri tu kam rrinë e nuk ka ma. Që temi ma konkret, shqiptarët e Malit të Zi, pamërësisë se gjithë shqiptarët ku dojë që janë njëndë njëjtë, mu konkretisht po flasim për shqiptarët e Malit të Zi, cilja është strategjia e tyre brenda ombrellës e Malit të Zi? Strategjia e shqiptarëve në Malit të Zi aktualisht, ashtë tirë mi e folë, sepse nuk është mirë mi e thanë, dhe bela nuk më tokon edhe mua mi e thanë, qas në aspektin afirmativ, normalisht, prezentimit e ideave. Për i qështje, shqiptarët i herë janë në parti qytetare, si që jam elon, shqiptarët janë në parti nacionale. Por ajo çka në mugon ne shqiptarëve, tu e fillu prej nulqim, edhe si e ceku gjithmonë, ashtë ajo çka thua ty, strategjia dhe marrveshtja. Marrveshtja, se çka është interesi përgjithshëm, edhe gjithkusht veprojnë prej pozitave të veta. Ajo në duke që në mëngon. Kur flitet për strategjit i popullet, thëmë shqiptarët për mënim tem, kur s'jon kanë një pozit më të mirë se sa janë sot. Dy shtete të formohme, po gati e lejtë reti. Saj përket përmënojnë Macedonijë, lejimi i gjungë zyrtare njëri tjetër, më thonë, ti e i rrëthuën me 7-7. Po përmisohen dopsi që kemi kaluar në ishë Jugoslavi. Në ishë Jugoslavi, në komunizëm e njëri tjetër, më thonë, sot shqiptarë mund njënë krenarë, sepse njënë i Balkanë të vogël kanë të shtetër. E tash, e kam ndigjua rastësisht profesorin tim, Esat Stavilecin, kanë direkt profesorin, drejt administrativ nga lanë, dhe e dvesin, thot, qka menon për Kosovë dhe për Gjubninë. Uroj, thot, si Kosova të formojnë qtetë, e Shqipëria të mbajnë qtetë, të mbajnë qtetin. Më thonë, fjale urtë. Edhe kur të kjuri keti, ata përbrinjë. Po Shqiptarët, në Malzi, janë një oazë e bukur, e mirë, avansuese, dhe një popull i cili ka kalzu kulturë.
për kundra atyne si kon mjë mënua me shekuj e me dekada si shqiptarët me i bon njerës pa shkollë, pa arsimum, pa dishem ata, sot shqiptarët dollin populli maj meqë në Balkan. Edhe ma gjatë, ma gjatë. Ka, ka knasi ma të mollë për i shqiptarë si e në vetin shqiptarë. Shqiptarët suvranë nër me vetin. Shqiptarët nuk i dau feja. Shqiptarët nuk i coptoj politika. Hajtë ta këshirin Bosne. A mos tishte ma mirë të ndalemi në qeshtin oh. pikrishtu ku aktualisht temat gjatë kjeshtë edhe analizuam. Unë duhet të jemë sa ma konkret për hirë të opinionit. Absolutisht. Toleranca e shqiptarëve të malizi me malazez, por në përgjithësi me pakica tjera, është edhe më e frytshme. A mos duhet që ne shqiptarët t'i kthehemi një vizion evropian, një vizion më të butë dhe më të qartë dhe të avancojmë, por pa ndëshkuar vetveten, sepse është koha që ne të demonstrojmë vizionet e qarta, jo vizione nacionale që vetëm për hir që ne të dukemi bukur të tjerët shkatrohen. Ka ardhur koha që të jemi shembulli politikës. Ku i kemi këta shembuj në politikën malazeze sot? Unë thotë që dhe parë që demokracia procesi rrjetë, në si ka thonë Herakliti, pa. Pantarej, dy herë një lumë së mundë lahënë, se u i shkën të poshtë, edhe rrjetë. Më thonë, nuk mundëna me thonë që shqiptarët në malëzi i konë arrit gjitha ata qka kënë synimit tënë. Por sot në kemë në kretari në parlamentit shqiptarë. Jam unë shqiptar, kryetari i Këshillit Administrativ, deputet në 6 legislatura, edhe deputet tjerë. Më thonë, kem zanës ministra, kem drejtora drejtorive të ministrisë, më thonë, kem komunat ku janë në pushtet, si që është komuna Ulqinit, krejtë shqiptar. Prej 33 këshiltarve në parlamentin e Ulqinit është vësh një slavë. 32 janë shqiptar. Po tash, a duhet me minua tani sëj? Jo, s'duhet me minua tani sëj, sepse një këtë sisteme kem pas. Pes në ka pilqio dhe tash do me minua në rësh, por vlerat me i pas përbash këta. Për jatë e vlerat nacionale. Kem shkollimin në gjuhën Shqipe. Në thonë vetë... Dhe në cilën pik ka rritë kjo në të shkollimin unë personalisht, si tërë, unë 16 vjetë shkolli këm kryshqip. Me thonë, kam diplomua në Universitetin e Prishtinës, në Kosovë. Kush më ka të vetë si e tek. Vllau jam a kanë me çështë të tetë normale në Prishtinë. Po në maltezi shqiptare deri në cilën pikë kon mri shqiptar kon pa shqipe mund ju mundsohet shkollimi nuk ka institucione shkollore sepse sot tash profiti sot tash pronar ai për gjithçka duhet mjete financiare do thon 12 vjet i ka në përvene ku ka shqiptar kem pas fakultetin e mësuesisë në Podgoricë në gjuhën shqipe mirë po edhe ai u mosh s'mund vetëm të provua gjithmonë është mësues. Mirë po ju nepet mundësia, për shumë kemë nostrifikimin e diplome prej Kosovet, prej Shqipërisë. Êshtë bashkëpunim me universitetet me universitetet, e këtojnë dhe e kemë nostrifikimin e diplomave, që është e momentit, sa të vinë ata dhe nuk ka problem tash. Kryen Tirana dhe jenë e bëhe deputet. Vjen bëhen kryetar komunet, i kryen shkojt e të njëtë njënë. Mos flasim për Prishtinë. Sa kanë përparen. Kështu që për mënim tem, nuk jam ja saj deg, nuk jam ja saj lami, ata qka duhet me kenë në qender të vëmendjes, sepse shkollimi është bazë gjithçkahet, arsimimi në në lëpet ma tepër se gjithçka në malëzi e shumë kun shqiptarëve, ala është pak objekt, librat, mjetet mësimore nuk e konfitua atë formen si bella me kenë kënë nocën gjithë. Ajo është për mund për mendim tem një çështje me cilën na merrena për çdo ditë, edhe për veç për opinion. Për shembull nuk vije gjithmonë, nuk jam allurues i fjalëve të mëdha që gjithmonë duhet më ndaj me kritikuar një aty ku ka baza si mund përmirësohet diçka. Ai ministri i arsimit sot në Malzi nuk ka slav. Ministri i arsimit nuk ka malezies. Ministri i arsimit nuk ka sërb. Ministri i arsimit është prej pakicave. I komit bosnjak. Të ndalemi këtu. Po tekste shkollore, botohen në... Për tekste, po botohen këtu? Botohen këtu për... Në zënë si shqiptar furnizohen me tekstet për piluara... Por nuk zdi sa kje që i tjartë. Tekste shkollore botohen tonë në gjuhën shqipe, më tonë nuk ka kur farë. Letër njëftimet, pasaportat, dokumentat, gjitha i ke shqipë. Si të shkryu është ti, njështu... Ashtu dhe prezentohen. Mirë po,
brendësia e teksteve nuk është adekuat përmbajtja teksteve nuk mbinin arsimtarët dhe profesorat sa është ajo qka i lëpet i në zonë si shqiptarë bella ajo shkon përmërsime super vazhdimisht, të është mund shme që të përmësot zëti shkrelli tuke pasur kënesin që planove ftesën tonë dhe ne debatuam kryesisht për problemet dhe halët tematikat e ndryshme për shqiptarët e Malitezi që të njëtat në preokupojnë edhe neve mund të rëjshë ndet të priftë mbara dhe faleminderit që ishe musafirën unë ju falenderoj për se te përmi si e keni gjithë të arsyeshme që jonë të jam në medjen të uaj dhe nësëm lejohet a ju e qmoni atër ma vonë ata kishme pas qef me përshnet për zemrësisht dhe me juru shnet dhe jetë të gjatë zotit Mihil Gjuraj jo veç për këtë kontribut në këtë televizion por për shumë kontribute që i ka bënë Kosovë e kam pas rast të marë pjesë direkt elon në vumje në shtatorës në Terezës në Pej, mirë po edhe në aktivitetet e tina në shtetet e bashkuret Amerikës, aj me shok e me miq e me dashamir gjithë mbon ka gjithë arsye që zani ti, nihma ti tjenë e drejtuar popullit vetë, popullit shqiptarë. Faleminderit nga zemër atërë, faleminderit për bashkëbisedimin e neve nuk na bie që ne ta lavdrojmë drejtorin sepse pamërësisht drejtori aja është mundësia jonë që këtë mision të realizohë sonte. Faleminderit nga zemër atërë. Rënësh. Prifte mbara. Shifin.